Hani 5 kumulla në ditë dhe I thoni lam të mirë këtyre problemeve shëndetësore. Ekipet e mjekëve, por edhe ekspertët e Universitetit AMN në Texas kanë konfirmuar se kumullat e thata janë të pasura me vitamina, minerale, antioksidant, kombinimi të cilave do të shërbejë si një mburojë për kockat. Studimet kanë treguar gjithashtu se ngrënia e 8 deri në 12 kumulla të thata në ditë mirëmban kockat dhe maksimizon potencialin e tyre. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Sipas disa studimeve shkencore të kohëve të fundit, të cilave u referohemi sipas Healthline, tregon se konsumi ditor I kumullave të thata ndihmon në riparimin e dëndësisë së kockave dhe përmirëson shëndetin e tyre. Kumullat e thata janë të pasura me vitaminën K, e cila është shumë e rëndësishme edhe për shëndetin tuaj. Ato ofrojnë gjithashtu dhe mangan, dy ushqyes të domosdoshëm për funksione normale të kockave. Vlerat e kumullave të thata vlejnë për shëndetin e qelizave që vjen nga inflamacionet të cilat mund të ndikojnë edhe në rritjen e riskut të frakturave. Por si të mirëmbani shëndetin e kockave me produktet e duhura? Kumullat janë një ushqim I nevojshëm për shëndetin e nyjeve. Fal elementeve të shumtë ushqyes që ato përmbajnë, do të luajë një rol të mirë parandalues kundër inflamacioneve dhe do të lehtësojnë gjithashtu komplikacionet e tyre. Ekspertët I cilësojnë kumullat si një prej produkteve më të mira ushqyese në dobi të shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Nëse doni të përfitoni nga vlerat e tyre në shëndetin tuaj ditor, sigurohuni që t'i konsumoni ashtu siç janë, pa shtesa të ndryshme. Kumullat njihen gjithashtu si një multivitamin natyrale, edhe pse ndoshta nuk I konsumojmë aq shpesh sa duhet. Ka disa arsye pse duhet I konsumoni kumullat në dietën tuaj, dhe cilat janë përfitimet kryesore që do të merrni me konsumin e tyre. Kumullat përmbajnë më shumë se 80 lëndë ushqyese. Kumullat e freskëta ose të thata ndihmojnë për të përthithur më mirë hekurin në trup, për shkak se ato janë një burim kryesor I vitaminës C. Një kumull përmban 84% ujë, 0.6% protein, 10% karbohidrate, 2.1 gram fibër dietike. Përveç kësaj, kumullat e thata kanë nivele të ulta të yndyrnave dhe kalorive dhe përqindje të lartë të vitaminës A dhe vitaminës C, vitaminës E, kalciumit, magnezit, kaliumit e të tjera. Ja disa nga përfitimet kryesore që do të marrë organizmi juaj nëse shtoni kumullat në dietën tuaj. Sipas ekspertëve të Healthline, nëse konsumoni të paktën 5 kumulla në ditë, do të merrni këto përfitime, të cilat do të luajnë një rol të mirë në shëndetin dhe organizmin tuaj në tërësi. Kumullat kanë një indeks të ulët glicemik, që do të thotë se mund të ndihmojnë në kontrollin më të mirë të sheqerit në trup dhe zvogëlimin e riskut të diabetit të tipit 2. Shtimi I kumullave në dietën tuaj do të jetë një produkt fantastik edhe në mbrojtjen e shëndetit tuaj të kujtesës. Nëse konsumoni kumulla çdo ditë, do të ndihmoni organizmin tuaj të ketë efekte të mira kundër problemeve që shkaktojnë radikalet e lira në kujtesën tuaj. Kumullat janë plot me antioksidant që ndalojnë zhvillimin e sëmundjeve të Alzheimerit, sipas ulëntimeve shkencore të Universitetit të Harvardit. Ato gjithashtu përmbajnë edhe antiocianin dhe quercetin, të dobishme në parandalimin e ndarjes së qelizave të trurit. Shtimi I kumullave në vaktet tuaja ditore është një mundësi e organizmit të mbajë larg komplikacione dhe të nxitë gjithashtu një mbrojtje më të mirë të shëndetit tuaj. Ekspertët e Healthline këshillojnë konsumin e kumullave të freskëta si një mënyrë natyrale për t'i dhënë fund komplikacioneve të tilla. Sigurohuni që kumullat të mos I konsumoni më shumë nga sa nevojiten, në mënyrë që përfitimet të jenë edhe më të mëdha. Një kumull e freskët do të ofrojë të paktën 113 mg kalium, I cili do të ndihmojë në kontrollin më të mirë të tensionit të gjakut dhe do të zvogëlojë riskun e sëmundjeve në zemër. Sigurisht, këto janë produkte fantastike që mund t'i japin shumë vlera shëndetit tuaj. Shtimi I kumullave mund të ndihmojë gjithashtu edhe sistemin tuaj tretës, duke mbajtur larg komplikacione dhe duke nxitur organizmin të jetë akoma dhe më I shëndetshëm.
Kumullat lehtësojnë kapsllëkun dhe ndihmojnë në problemin e tretjes së ushqimit. Ato janë të mbushura gjithashtu edhe me fibra dietike, të cilat janë një ushqim shumë i mirë për sistemin tuaj tretës. Ndaj konsumi i tyre në mënyrë të rregullt në vaktet tuaja ditore do të jetë një mundësi shumë e mirë për sistemin tuaj tretës. Kumullat lehtësojnë kapsllëkun dhe ndihmojnë në probleme me tretjen e ushqimit. Janë të mbushura me fibra dietike, sorbitol dhe histain. Kumullat e thata janë të mrekullueshme për të përshpejtuar tretjen. Një tjetër mënyrë e konsumit të kumullave gjatë gjithë vitit është t'i përdorni ato edhe në formën e kompostos. Kështu, përfitimet ushqyese të tyre në organizëm do të jenë gjithashtu më të shëndetshme dhe do të lehtësoni komplikacionet e tyre. Kumullat janë të mira për shëndetin e kockave. Studiuesit në Universitetin e Shtetit të Floridas dhe Oklahomas kanë shqyrtuar për 12 muaj 2 grupe të grave në periudhën e pasmenopauzës. Një grup konsumoi 100 gram kumullat të thata në ditë dhe grupi tjetër konsumoi të paktën 100 gram mollë të thata në ditë. Të dyja grupet konsumuan gjithashtu suplemente të kalciumit, vitaminës D. Grupi që konsumoi kumullat të thata kishte dëndësi më të lartë të kockave të shpinës, gjithashtu edhe të parakrahut. Kumullat do të përmirësojnë shëndetin tuaj të syve. Kumullat janë të rëndësishme për shëndetin e syrit. Fitonutrientët që përmbajnë kumullat mund të ulin gjithashtu edhe efekte negative të tyre në shëndetin tuaj. Ekspertët e Healthline këshillojnë vazhdimisht kumullat si një nga frutat më të mirë të stinës, që mund të luajë një rol parandalues kundër inflamacioneve dhe të sigurojnë një mbrojtje më të mirë të shëndetit tuaj në tërësi. Kumullat mund të përmirësojnë edhe shëndetin tuaj të syve. Kumullat janë shumë të rëndësishëm për shëndetin e syrit. Fitonutrientët që përmbajnë kumullat mund të ulin riskun e zhvillimit të degenerimit makular ose pikave të verdha, çrregullimeve shëndetësore që zakonisht prekin njerëzit e moshuar. Kumullat do të mbrojnë gjithashtu shëndetin tuaj kundër dëmtimeve të qelizave të ndryshme. Sipas ekspertëve të Healthline, shtimi i kumullave në dietën tuaj do të ndihmojë organizmin tuaj në betejën kundër komplikacioneve dhe do të nxjisë gjithashtu një rritje më të mirë të rezistencës së trupit. Kryesisht, ato janë një nga frutat më të mira ushqyes për shëndetin tuaj. Kumullat janë të ulta në kalori, çka do të luajë një rol pozitiv në mbrojtjen e shëndetit. Një kumull e vogël do të ofrojë 30 kalori, kështu që kumullat mund të jenë një ushqim i shpejtë dhe i shijshëm, shumë i rëndësishëm për organizmin edhe në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Kumullat janë shumë të mira nëse i përmbaheni dietës suaj. Ndikimet e tyre në organizëm do të jenë të fuqishme, të plota dhe do të evitoni një sër komplikacionesh. Kumullat janë të mira edhe për personat të cilët duan të marrin më shumë fibër në dietën e tyre. Kryesisht edhe personat të cilët do vuajnë nga kapsllëku mund të përfitojnë ndjeshëm nga konsumi i kumullave. Kështu ndikimet e tyre ushqyes në mbrojtjen e organizmit do të jenë më të mira. Ekspertët e cilësojnë kumullën si një prej frutave më të rëndësishëm për mbrojtjen e shëndetit. Rezultatet e studimeve tregojnë një reduktim të citokinave, proteinave që rregullojnë inflamacionin dhe monocitateve aktive, një lloj qelize imunitare që lidhet me inflamacionin kronik. Zvogëlimi i uvure në përfshirjen e 50 deri në 100 gram kumulla të thata ose 5 deri në 12 kokra në dietën e pjesëmarrësve. Këto zbulime mund të lidhen me praninë e elementeve bioaktiv që gjenden te kumullat e thata, përfshirë vitaminat, mineralet, acidet fenolike, polifenolet, veprime që së bashku mund të ofrojnë një mbrojtje më të mirë të shëndetit të kockave, shpjegojnë bashkëautorët e studimeve të kryera në Universitetin e Georgias, të publikuar në The Journal of Nutrient, Connie Rogers. Në studim morën pjesë rreth 183 pjesëmarrës të ndarë në 3 grupe, një që nuk hante kumulla, një që konsumonte 5 gram kumull të thatë në ditë dhe një që konsumonte 100 gram. Veç kësaj, ato morën suplemente të kalciumit, të vitaminave D, ndërsa matjet për imunitetin vazhdonin. Gjithashtu, ekspertët citojnë se kumullat janë një nga frutat më të mirë që mund të përfshini në dietën tuaj, kjo për shkak të ndikimeve të tyre pozitive në imunitet. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.